Asistin po e vazhdojmë duke kalu për të Oceanit Atlantik në NBA, ku javën e kaluar është thyer rekordi saj për këtë shikueshmërisë në palestra. San Antonio Spurs kanë festu 50 vjetorin e themelimit të tyre duke u kthyer për të luajtur ndeshjen në foljen e vjetër në Alamo Dome dhe aty u kthye rekordi i vjetër disa vjet. Sa shikues ishin prezent, cili ka qenë rekordi i vjetër dhe kush e mbante atë, këtë do ta shohim në kuadër të lajmeve të cilat i ka përgatitur specialisti ynë i NBA Arbon Flugaj. Java që lan pas duroi shumë emocione nga liga më e fortë e basketbollit në botë NBA, teksa solli ndeshje të bukura dhe lajme shumë të rëndësishme. Rubrikën ton po e hapi me lajmin e mirë të cilin e morën LeBron James, që u shpall lojtari më i mirë javës në Perëndim, dhe Donovan Mitchell, që mori këtë çmim në lindje. Për të arritur deri tek këto çmime individuale, LeBron James ndihmoi Lakers atë të arrinin 3 fitore rresht ndaj Hornets, Hawks dhe Kings, teksa vetë shënoi 115 pikë gjatë tyre ballavaçimeve duke qenë lojtari kyç. Nga ana tjetër, Mitchell ndihmoi Clevelandin të korë pashtu 3 fitore, teksa humbën një tjetër ndeshje, por ai pashtu shënoi 71 pikë ndaj Chicagos. Ylli i Cleveland në 4 ndeshjet luajti me mesatare prej 37.7 pikë për ndeshje dhe 7.3 asistimeve. Lajmi më interesant i javës vjen nga Austin në Texas, aty ku skuadra San Antonio Spurs festoi 50 vjetorin e themelimit, teksa theu edhe rekordin për ndeshjen me më shumë të shikues prezant në histori të NBA. Ballavaçimi i San Antonio kundër Golden State u luajt në palestrën e vjetër Alamo Dome, e cila u modifikua në atë mnyrë që të grumbulloi plot 68.323 fansa për ta parë live ballavaçimin. Kjo ndeshje theu rekordin e ballavaçimit Chicago-Atlanta, që grumbullonte 62.046 fansa në Georgia Dome gjatë vitit 1992. Sa i përket duelit të zhvilluar në Alamo Dome, ajo u fitua nga Golden State me rezultat të thellë 144-113, teksa 8 lojtarë të Warriors shënuan pikë dyshifrore. Indiana Pacers, që për momentin rënditët si ekipi 8 më i mirë në lindje, ka marrë një goditje të rëndë. Kjo sepse lojtari kyç i tyre në këtë edicion, Tyrese Haliburton, ka psuar lëndim në brylin e dorës së majt dhe do të mungojë për së paku 2 javë. Haliburton deri në këto momente është asistuesi më i mirë në NBA, andaj pritet me interes rikthimi i tij në parket. Ndryshe nga Indiana, që ka marrë lajm të keq, tek Orlando ka arritur një lajm shumë pozitiv. Qendra 25 vjeçare Jonathan Isaac është rikthyer në skuadër pas një lëndimi që e ka lënë jashtë parketeve për 2 vite e gjysmë. Orlando i dha mundësinë atij të luajë në G League me skuadrën e Lakeland Magic, të cilën ekipa rezerve Orlandos e fitoi 129-117 ndaj Westchester Knicks. Në këtë ballavaçim Isaac luajti me 15 pikë në vetëm 15 minuta lojë. Tradita e ligës më të fortë të basketbollit në botë vazhdon edhe këtë vit me NBA, që do nderoj përkujtimin për humanistin e të drejtave të njerëzve me ngjyrë Martin Luther King me ndeshje të cilat do të luhen në qytetet ku ai ka bërë historinë. Dita e cila në komunitetin e basketbollit, një si MLK Day, do zhvillohet për të 21-tin vit rallazi, kurse Art Motion sjell në Sport 1 dy prej ndeshjeve kryesore. Nga ora 12 pas mesnate, të martën vjen Phoenix Memphis, kurse nga ora 4:30 e mëngjesit, Houston LA Lakers.